Në ulqin të dielën u mbajtën zgjedhjet lokale për parlamentin dhe qytetit. Në këto zgjedhje morën pjesë 62.75% e qytetarëve me të drejtë vote apo 12.499 votues. Qendra e monitorimit të zgjedhjeve CEMI ka deklaruar rezultatet paraprake pas numërimit të votave në të gjithë qendrat e votimit. Nga këto shifra shihet qartë se subjektet shqiptare, Forca me 9 këshilltar, Koalicioni Zgjo Ulqin me 7 dhe UDSH me 3 këshilltar kanë shumicën prej 19 vendesh nga 33 sa ka parlamenti i Ulqinit. Pra subjektet shqiptare mund të afirmojnë qeverinë pa ndihmën e DPS-s me cilën ishin pushtet deri tani. Nëse kësaj i shtohen dhe dy këshilltarët e URS, Dritana Bazovicit, i cili gjatë fushatës ka shprehur dëshirën që të ndihmojë subjektet shqiptare, atëherë shqiptarët në Ulqin janë në një situatë shumë të qartë superioriteti.